nderuari kryetor i Lidhjes Demokratike të Kosovës, zoti Dymir Abdixhiku, në bashkëpunëtor. Kryetor Muaxhiri, kryetor Aziri, të nderuar kryetor Degëre, Isa Razemi, Degë Ferizojt, kryetori i Degës Llokutit, kryetor të degëve të tjera, të gjithë që ne pranishëm sot këtë kuvend zgjedhor, vëllezërit me rrobë, Lëdykës, Degën Viti. Andaj, nderuar delegat kuvendit, shumë të respektuar kryetor të nëndegëve, kryesit nëndegëve, të respektuar mërkimtor që jeni këtu, nga Gjeneva, zëti Mjoko, nga Olteni, zëti Abdullovo, deri në Hamburg, zëti Gjeril Musa, së e poshë ishte këtu me respekt. Veçan, të ndëruar meqë mësafirë, që jeni këtu prezent këtë kuvend zgjedhor të rregullt, statutor, Lëdykës Degën Viti, të ndëruar ju forume të rinjës, e të gruat që jeni këtu, biznese të tjerë që ku marru, ju përshëndes gjithë dhe ju falendrej për prezencën këtë takim punës, takim në këtë kuvend zgjedhur të Lëdykës Degës Vitinjës, në kanë ndëru kryetori Abdixhiku me nën kryetorët, zotin Muaxhiri, nën kryetorin gjithashtu zotin Aziri, nën kryetori Muaxhiri është edhe kryetori Komisionit Zgjedhur në nivel vendi, e ku një punë bashkë me mua me disot e tjerë ju e të letë, për vërtet shumë premtuse, përshkak se një proces i regullë që ka fillu Lidhja Demokratike e Kosovës një vel vandi me bojtë gjithët mjërë statutore me ku, me orarë të plëtë, në rundin e parë, që ka përfshi 10 dekë konsolidume që vërtet janë të mojtë një zgjedhje vërtet transparente dhe shumë premtuse me reforma, jashtë dëkëndesh dhe me në kvadrim të rive të rejëve, si do mos grove dhe profesionalistë në rodhë të tunë. Pra ndaj, ato kuvendet në ndekve që janë të mbojtë, si të mësë në ndekët e Prishtinës, që vërtet përshifët një të zgjozim jashtë dhe këshme, një refurë jashtë dhe këshme, dhe pëse që ridizajnimi i në ndekve në Prishtinë, i ndekve gjithashtu atje dhe në mërgotë, dhe të cjetë rezultatin në frytin e duar dhe Lidha Demokratike Kosovës pas gjedheve, sigurisht dhe të jenë në luftën në modhe politike që po për këthimin apo ordin e Lëdykësën qeverisje me kryeministër zotin Abdixhiku. E di që ndërësia Lëdykës të gjërë, qytetarët e Kosovës kur ma shumë se sëtë e presë në ordin e Lëdykës ojke në mendimit intelektual politik në dheqet vandit. Kur ma shumë se sëtë, vandit nuk o nevoj ma shumë për Lëdykës. Ka posë në vitet 89, po dhe sëtë njëjtë, ko nevoj për këtë ojke mendimit intelektual politik që të ta drejtojt vandin vërtet binorët e duara, të ku presidenti Rugova e kështë drejtuar qysh vitet 89, vitet 90 në kohët masësirë. Pra ndaj, rujtja partnerve strategjike, integrimet të rëtjantike, konsolidimi dhe zhvillimi ekonomik, janë imanante ma shumë se gjithmonë. E di që ky proces përmbohën në ku të rëngë politike që ku kalën Kosovë. Por me gjitha tonë, këtë këtë kalujmë, si që dinë Lëdykë janë tërësia e saj në njërë demokratike, transparente dhe gjithë mund duke mobilizu në kuat ma të rona kur vandik vë nevoj për nejë. Onë e fillimesht e kemi përgadit agendën të tilë që kërtoj të Abdixhiku t'ja rëmë në fjollën përshëndesje, të fjollën për fjollën përshëndesje, ma vonë dhe të aftek kërësine punës dhe dhe të propozojmë grupët punën se komisionën që që dhe randi në një kuvend zgjedhur të dhejtin më radhë, Lëdykës ta që kemi një tradit t'ja zëgëshme. Kryetor, fjollu për ju. Falënderit, i nderuar Sokol, të nderuar antarë të kryesisë së Lëdykës, në kryetar Aziri, Muaxhiri, nderuar emisar, deputete, të nderuar delegat të kuvendit të 10 zgjedhor të Lëdykës në Viti. Në ditë si sot, mesazhet politike duhet jenë më të pakta, sepse sot kemi fest, edhe në fest, Lëdykë duhet manifestoj atë që e bënë më smirti, atë që ka vlerë identitare, atë që ka besim politikë si asë një parti tjetër politike, zgjedhjen e lirë demokratike të strukturave të veta politike në çdo degë në për Kosovë. Lejoni që fillimisht, në emër gjithë antarësisë, t'ju uroj për procesin e deritanishëm, për zgjedhjen tuaj si delegat në këtë kuvend të 10,
Dhe ndoshta t'ju rikujtoj se me veti bartni një besim të madh, të njerëzve që ju kanë zgjedhur. Ky besim më pas do të përkthehet në struktura udhëhecëse të DKSU-i në Viti, e lidhja demokratike do të shikoj gjithmonë, nga ka kjo mund, njerëzit demokrat, rrugovist, besimtar të idisë së djathtë, për ndërtuar alternative në arshme qeverisë në vend. LDK sot ka fest, dhe në këtë demokraci, ne do ndërtojmë dhe të ardhmën tonë politike. Atë për 4 vite të arshme. Një ardhme që shtëpinë tonë politike e zgjenë më qetë, tani jemi në vitin e 33 veprimi tonë politikë, dhe në këtë vit të 33 kemi kaluar dhe sfidat të ndryshme të rënda e të mira, kohë të vështira dhe kohë të gëzimeve të fitoreve. Për përballë vetës, ne kemi gjetur rrugën tonë të brendshme. Kemi gjetur një të ardhme që dim të ndërdojmë bashkarisht, duke ndërruar historinë tonë të lavdishme politike, të lidhjes demokratike të Ibrahim Rugovës, atit themeltar shtetit Kosovës, por duke projektuar një zë politik që bën ballë populizmit si asnjëherë më parë. Dhe këtë barë e keni ju sot struktura të lidhjes demokratike të Kosovës. Formimi i LDK-s, formimi strukturor i lidhjes sonë, është alternativë për qytetarët tonë në 4 vitet e ardhme. Këtë barë, do të shpëndojmë çdo degë në për Kosovë. Në Ana Muravë, do ka zgjenë en lapë e gjithandej në për treva tona, për ndërtuar një lidhje, një besim, që për 4 vitet e ardhme, do të jetë zë i besimit e shpresës të qytetarëve tonë. Unë, i nderuar kryetar Sokoli, dua t'ju uroj për këtë ditë, t'ju ftoj për organizim sa më gjerë dhe pas kësaj dite, që zgjedhjet mos t'jenë fundi i një angazhimi politik e mobilizues të strukturave tona, por t'jetë një ditë e fillimit të punës sonë të përditshme për të ardhmen që e duam gjithë. Zoti ju bekoft gjithve, Zoti e bekoft Lidhjen Demokratike të Kosovës, Zoti e bekoft Vitin, këtë qytet të mbretërisë. Urime e punë të mbarë të Zotit.